Tani un temi sinqert nuk është se jam njohës i mirë i manualeve policeske, por teorikisht në momentin që të komunikohet një veprim i caktuar nga strukturat policore, një qytetar i den e për më tepër një ish funksionar i lartë duhet i përgjigjet. Një qytetari. Me qytetari, aty pam që kishte një farë rezistence, mundet të ketë tentuar të fusë në procedurë, ku e ke vendim në gjykatës, jo dokumenti, jo stema, jo sirena, këto gjërat, por ato kanë pas një urdhër për të zbatuar, këtu mos të harrojmë, bëhet fjalë për një masë sigurimi arrest me burg, zakonisht në çdo rast masë sigurimit arrest me burg, policia të evidenton, të identifikon, të merë me vetë shoqëron komisariat, nuk ka shumë teori, është masë sigurimi arrest me burg, është marrë në mungesë, e ekzekuton dilë të të brenda 24 orëve, bë verifikim në masë duke. Avokati mbrojtës u shpreh se do të bëjë dhe një kallëzim në lidhje me rastin. Në fakt ne kemi parë raste që kanë rritur deri në gjykatën evropiane të drejtave të njeriut për shkelje të Neni Dixhaç. Një koment doja dhe nga kthupi në lidhje me mënyrën se si u shoqërua zoti Meta nga policia, u arrestua. Davina, se të ta shkurtoj këtë çështje. Në shoqëruar zoti Meta, mirë keq, në zoti Meta ka avokat cilët mund të çojnë çështjen në të gjitha instancat. Por në aspektin ligjor, ju jepni një koment. A ishte në rrethanat e duhura? Mund të evitohej ajo që pam? E para punës, që t'japi një koment, duhet një video e plotë që fillon që nga momenti që është ndaluar makina, që nuk e kemi, sepse nuk mund të analizojmë një video të pjesëshme që fillon në mes të një operacioni policor. Doni të bëjmë një analizë, po, nxjerrni një video të plot nga momenti kur ndalohet makina, mënyra se si ndalohet makina, sa kohë ka zgjatur i gjithë diskutimi, të nuk mund të filloj gjëja, nxjerrim një video që fillon një pikë caktuar që cilën ne nuk e dim, nuk ka një kohë zgjatje, dhe nga kjo pika pasaj fillojmë dhe të bëjmë analizë, është arrestuar në mënyrë drejtë apo në mënyrë pa drejtë. Nuk mund të ndodhë kështu. Nëse duam kështu është të merrem me gjë që nuk ka interes real, por të merrem me gjëra që kanë, do të thonë, hajde të kamuflojmë. Unë mendoj që është më e rëndësishme fakti. Është tjetër çështja e akuzave, çfarë do të ndodhë në shqyrtimin në themel, por sigurisht që në një proces penal ka çdo detaj, që nga momenti i parë i shoqërimit e deri në fund rëndësi. Jeni duke u marrë vetëm me detajin e parë, ndërkohë që detajet e tjera janë shumë herë më të rëndësishme. Që do të thotë, ok, po e marrit me qenë që zoti Meta nuk është arrestuar në mënyrë më të mirë të ligjshme të mundshme. E pranojmë, ndodhi kjo gjë. Mund të kalojmë tash tek pjesa tjetër, ndodhi kjo gjë, është arrestuar. Është arrestimi i ligjshëm, është i ligjshëm, nuk është procedura e zbatuar korrekte. Po e pranojmë që nuk është procedura e zbatuar korrekte. Mbas e pranuam këtë gjë, me çfarë do merrim? Do merrim me faktet, domun. Brenda ndosje ka fakte. A mund të jetë ky moment procedurial që të përdoret nga mbrojtja dhe të ketë një ndikim të rëndësishëm më pas në proces? Në zëvendësim masë nuk ndikon. Edhe sikur citohet se janë shkelur procedurat, ja kaq mbaroi, janë shkelur procedurat. Arresti është gjithmonë i ligjshëm. E qartë. Dhe sot gjykata ta ka ligjëruar. Do të thonë, dhe nuk mund të hymë ne dhe të debatojmë mbi vendimin e gjykatës. Jo, është një detaj, është një detaj. E ka caktuar arrestin të ligjshëm, mbaroi, ka një vendim gjykatës për këtë gjë, dhe nuk mund të japim më opinione se si është i drejtë apo s'është i drejtë. Ato janë teknika që është nga vendimi gjyqësor. Ka dhe një paradoks, ha? Në lidhje të ikim arrestimit, në lidhje me caktimin e masë sigurimit. Kryemadhi u shpreh se do duhet të kërkon nga avokati ndryshim në fakt të masave me sajt e zotit Meta, ajo në burg dhe Meta në detyrim paraqitje. Zonja Kryemadhi na kujtoi atë batutën atij filmi shqiptar Arrestomani. Ishte gati të zëvendësoj me zotin Meta, por përveç saj, është bërë një zhurmë e madhe në lidhje me caktimin e masë sigurimi detyrim paraqitje, detyrim për të paraqitur në fakt. Për zotin Berisha, pse nuk u kërkua autorizim nga kuvëndi e tjerë më radhë, ndërkohë që në të njëtat pozita është dhe zonja Kryemadhi, edhe ndaja sa është aplikuar dhe u vendos e njëta ma sigurimi, dhe nuk e ngriti as avokati jo si pretendim që kjo është deputete, duhet kërkuar një autorizim. Pra, gjitha e shfar u bë. Ka evoluar avokati, është pjekur. Ishte një precedent tash më zotit Berisha, do të kishte të njëjtin fat. Jo, se në penale nuk lejohet analogjia, por tani, ose që nga bërë zhurmë madhe për çështjen e Berishës, shumë zhurmë për asgjë, ose po i shkelen të drejtat proceduriale zonjës Kryemadhi dhe s'po e reagon opinionin publik. Po tani, atë ndihemi me faj ne apo jo? Janë të njëjtat akuza ndaj të dy ish bashkëshortve, por masat e sigurisë shumë të ndryshme. Jo, unë u fokusova tek të qënit
deputet, pra mandati deputetit. Pra, e ka shpëtuar mandatin? Dhe masa sigurimit. Pra, u boj diskutimi madhë që ky është deputet, deputetit nuk i ndalon. Po, mund të kërkohej në vijim. Mas shtrënguse është, dëshirim për të paraqitur mas shtrënguse është. Për të paraqitur, më rënda vazhdojnë pastaj në arrest shtëpi, arrest me burg, detyrim për të ushtruar në spital, pra tek grupi i masave shtrënguese. Për zotin Berisha u bë shumë e madhe, pra duhej ky moment, duhej nënvizuar dhe pse nuk u bë kaq gjurmë. Shohim tani në vazhdim nëse do të trajtohet si çështje apo jo. Mirë, zoti Elezi, për Metën rëndojnë akuza, korrupsion në tre raste, pastrim parash, mos deklarim të ardhurave. Cilat janë pritshmëritë tuaja në përfundim të këtij procesi? Që ne duhet parimisht të saksojmë se cilat janë problematikat e gjithë kësaj situate të krijuar në sistemin tonë, shoqëror, politik, ekonomik, dhe të gjitha këto të analizojmë bashkë. Çështja e pastrimit parave dhe e kontrabandës së drogës është çështja më e rëndësishme që preket shumë pak sepse është e vështirë për të prek dhe e dyta hap probleme shumë të mëdha. Domthonë, nëse shihni dhe ju diskutohet çdo ditë për korrupsione si inceneratori, ose 3-5D-ja dhe natyra e këtij niveli të korrupsionit, kuptohet që është një krim shumë i rëndë. Por të shkëputim vëmendjen dhe të kushtojmë në mënyrë disproporcionale vëmendje më të shumë të njërës se sa tjetërës, në nuk është normale. Pse? Sasia e parave që pastrohen në Shqipëri, si mas dhënave të institucioneve të besueshme ndërkombëtare, është rreth 3.8 miliardë euro në vit. Qa do të thotë që i kalon me dhjetra dhe qindra herë shifrat për korrupsionet në cilat ne flasim. Jo se nuk duhet ndëshku ato, sepse në rastin konkret, parat që vinë në përmjet pastrimit të parave dhe futën në ekonominë shqiptare, janë ato që e mbysin ekonominë shqiptare dhe me vërtej marrin frymën, dhe kjo është problemi më i madh. Më i madh se vjedhja është marrja e frymës ekonomisë shqiptare, ndërsa kjo e vjedhjes është drejt për drejt vjedhja lekve dhe taksapaguzve të këtij vendi. Pra, është e rëndë shumë, sepse vjedh në mënyrë të drejt për drejt, po kjo tjetra ka peshë më të madhe. Dhe po ta shofë shumë pak atakohen të gjitha këto procese që hapen ndaj këtyre personave që merren pikrisht që kanë ushtruar veprën e korrupsionit, po të shofësh pjesa e pastrimit parave, pothuajse përmendet, nuk përmendet ose përmendet fare. Kjo është arsyeja që unë do të bënd të mendosh që këta po merren një herë me majën e Asbergut. Maja Asberg do thotë që personat që të cilët kanë ushtruar pushtetin dhe vazhdojnë të ushtrojnë pushtetin janë pikrisht ato që kryojnë gjithë lehtësirat e pikrisht këtij krimi të madh, pastrimit parave dhe bllokimit të ekonomisë shqiptare, duke na lënë në stagnacion, duke na lënë kështu të pazhvilluar. Dhe pas majës së Asbergut, sepse shpesh pyeten analistët, a shhap kutia Pandorës apo jo, po tentohet hapet kutia Pandorës, sepse këto që për cilat ne diskutojmë, njerëzit janë tashmë të qartë, kur ngjojnë shifra 500.000, 200.000, 300.000 dollarë. Qartë, po, arrestimet është për ta kryer në nivele të tilla, e kanë rrëzuar të qarojmë, duhet të qarojmë këtë. Që kjo me vërtet duken shifra qesharake, sepse ato e dinë mirë se këtu bëhet fjalë për qindra milionë euro, nëse këto janë fuqi. Është perceptim, sa ko. Është perceptim mendon. Sa ko se kemi një dokument zyrtar që për atë njerëzit aty poshtë, për atë njerëzit referohem. Njerëzit aty poshtë janë më të qartë se ne. Sepse kur të hapen offshore-t, shifet se që është bërë me pastrimin e lekve. A do të hapen ndonjëherë? Shkëmë një hapësirë të shkëtër të shkëtare dhe të hemi pas pak. Do të shofim kur të hapet kutia Pandorës.